Inneho 3-2-5-ulogo 3-andu jektu julia kare veshesko. Ola zito vash jek loko trupesko ku vipe, inne akate sine jek bileka nipe okom shiema shkaro peste. Nika jo kuvtano kavo vipe, kuvtja tu lavel pere dadeta e kom shia. Ta dote zito kuvdo jeke shishia, kuva pa kjalapete ovel perdo e shudre panja. Ta lela truposke ku vipe. E policia va stingja per e keripja. O atakime një ngarja një sasleri perske emergenca, kote lela zhutive të e palo dova si to intervestimo. Në maj vashro momenti o undrimo në ashtesine të kontaktirin alpe. Maj dosna, anon Kosovako policijak i operativuni timenski buti, si to arako maj dosna në rakjate sa hatja, të si to intervestimo. Ov anonesa vodromipe na vakerla nesave bukje, numaj qralo saka kave policija kjerja peri buti. Konsultinge me undripeske krisatore, kova alav drominge ovife ano reklaruni procedura, a ka na poro paluno alav dele undripeske kriselin, undrimo si to Kosovako dizuno. Rastin e në konsultin e ka konsultu prokurorin, prokurorin do të ka uzu që rastin që kojnë prezum pregu, e në prokurori. Mashkaru, akala incidenti e trujelo Romano reprezentijani Gjelanaki Komuna, ulje panda duj bira purtime o vipijanu Kosovako policijako servisi. Kote eko lendar kera ope pango jeka familija, kote ro drom, ele zagushi, kaste anu dizjako centro duj gjene atakindi, jeke qave kova alo kote ro ashlipe te vizitinele Kosova, te ole skedaja. Cërka jo romanin të nutnë anë o dromë avdhëllë Preseva, më të avena për obicele ripe e bitro me lipea anë o penjarë të dromë sër u pruni mahalë. Ja, meni se jamin bashkë i se jamin pështo je krakho dojta në shtima që ravle sëna, pështo ovësa që vila amin të halon marive. E ma ovë që vila në shtio marila amin pështo puno letno të në lene kopan lipe. A kanë ovë që rila sa amin të halon. A ne ako të të në dvara ku? Falda ovi të në ndoj gaf. Allah Allah ka të të zhimin. Këtë kërëvena të menë o tërë në qave këtër të penin, isë këne probleme? Pa, isë jamin, poshto amen i kloa e koso kako, amen gja ka penin gjanëja sërë, ma të vaqera poshtë isë ja ka të okola. Ja ka penin me ngëdo a lafja, ja panda në shto ka vaqerin, but ola e të në qëna pa amen të arkova. Së të menë darë pala këla incidente së ullë këtër? Në në mas darë me anë moqërin, ama në ashtë kërëve o njënd Jo këtë pishtinën, a jo këtë qëngarën atë, këa këshën atë. Onë që a vore, unë të marë më në ashti. Në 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 marë basë me në borë minu. Anë liderin e të me një probleme asartë? Me asartë alë më andri skopë, jam në ka da në hinë ma probleme, në shle që banë të ama ka na. Onë sartë alë ki ma alë, po që në gjamë një probleme. Pango e polonin që në në kënëtëra në Gjelanaki Komuna, ofisi vash komuniteti e zorali undrilë në sakva atako mamujo romano komuniteti. Në parindoj porogati sarife të adresine në kavo fuqipe anë komiteti vash sigurife. A e konë rodena këtër unë gjipeski kriselin të rogjale la kavo vipja, tajte një këllë deklerata, të sine ke kerela për vasho vipja motivime etnikun e poqipjentër. Këtër në mishke në kreqë të talë, Sa se vipeja si janë bi baktale, sa këtë izrune, pa oso ake panjë përsh njësë në ullo. A ka në mëse e kate që zërodjarën për majnë dhe policia a gorengjel për i buti, te ka në mëse e undri përski kriseli në në gjona, që një të fikinë lë faktoria. Që të njëse bëpjet një kune problemja, o do leske ka zito romano komunitetesko në maj javër. A i ke ka jamen undri në e sa kuve incidenti. Sa se vipeja ka isi romano kola bikinde për e kjera. Normalun e ka jonë si të në kotër o javërune komune kote ale, asaf ke probleme a ofene. E vakerava ke se ovle e qaven të probleme a sakote. Numaj amena kava naka më kote ovëll. Odoleski ka je kune policia vash komuniteti a ke raja në tova aspekti, të në avëll gjiko probleme. Me angla, muset të diken për faktore a kola angje gjipë incidenti. A kana si të ashtipes komaseko, një komunon në kërë një komuniteti në kërë labuti. Numaj qipe septembri, savre ka aktivizin. I një komiteti vërë sigurife. Kote kë kara në komiteti e ndripeski grisatore, të më tavla mengi maj bukle o faktori ako angle gjipe incident. Gjika e trujelo kapiteni Basri Kastrati e gzistin lo kriso vërë shrendo të publiku në dromalipe. Numaj dhe kveru dizune kotero emocije dhe në zori të agurin e në problemja atakipea. Numaj akavë ndringola.
Ova sushesito në një kriselin të e gjykër lape ka e o haku të vëkerë lë poro alë, të undrime të lenë o manglar do pandjeve. Qërka i kere o apele e romani komuniteteske, ka të shunë në peste tromale. Odoleske ka e policia si të prezim të një bishu shtarë sa hatja, intenzivu në patro lencer, ta e varsakuva majtik në incidenti manglapit e karen pe olen.